është në pozicion që ka luajtur më parë, e ka luajtur kujtojmë edhe ndeshjen e fundit të kampionatit me Kamzën, pra këtë pozicion, pra në rolin 4, edhe sot do të aktivizohet sepse duhet kujtojë edhe diçka për të udhën. Sot mungon edhe Hamati, është në stol, por nuk do të aktivizohet pasi ka një dëmtim në meniskun e gjurit, ndaj dhe nuk do të aktivizohet nga minuta e parë. Shohim dashpër ka nisur takimi ku sulmi parë pra për Veronën, skuadra ndoshta më e vështirë jave, sigurisht se si nis takimi. Skuadra më e vështirë dhe më e fortë patjetër që ka zbritur këtë sezon në Durrës është pikërisht kjo që do të shohim sot gjatë transmetimit. Megjithatë, urojmë pra që Teuta të bëjë më të mirën e mundshme përballë një skuadre me një buxhet sa 10 fishi Teutës. Shohim se ne kemi realizuar dhe bëra zonë tashmë 2-2. Velez nuk ka shkuar, dërkohë që ka një interceptim nisë Brown, këto për para për Laskun, Laskun si rifutet nga vija fundore me të majtë, nuk ka shkuar, shumë një shpet, ashtë për Crown tjetër. Dhe pasër dhe në qëndër, Pintja, dhe batë në label dhe Wilson, njështë e gjuaj dhe pikërishë të Georgiev, nuk ka rritur shënoj. Ndërkohë që futet Danny Wilson, topin e ka Brown. Ndërkohë kujtojmë që edhe Broyles, amerikani tjetër i Teutës, pra nuk është më pjesë e skuadrës, i larguar në mërkaton e ditëve të fundit të shkurtit. Topin e ka Senegali, por ka një tërheqje, gjyqtari e ka parë, ka një tërheqje në momentin e fundit. E shohim edhe protestin e Jennings, Terrence Jennings. Ndërkohë edhe trajnerin shohim edhe Lubomir Minchev, trajnerin e Beroës, pra faul për Terrence, se ka tërhequr Rysena Golden aty në luftën e tabelës, kështu që i takon ndonjëherë Teutës me 14 sekonda nga vija fundore. Korea. Shohim Wilson. Pas bllokut lart. Topi tek Brown, Kevin Brown, dëvërton, aty, oh, faul. Dhe është problem për Terrence Jennings, sepse ka shkaktuar 2 falla tani në 2 minutët e parë të lojës. Brenda një aksioni ka shkaktuar 2 falla. Kështu që jo vetëm fakti që jep gjuajt e tjera, po më tepër për vetë atë që tani rrezikon sepse ka 2 personale shumë shpejt. Çon dhe gjuajtën e dytë të Kevin Brown. Pra arrin shënoi. Bukur vjedhje e Laskut, ka avancon vetë, shohim dhe përtim e të majtën, ka faul. Do të ketë gjuhet e lira, ndërko që shohim Lubomir Minchev që i fletë lojtarëve të ti, dhe sidomos organizatorit Stojanov, ja dhe një moment i interceptimit të Laskut, më pas ka shkuar, po ndoshta duke ruajtur pak depërtimin, sepse po i afroj një mbrojtës, si dhe qoftë ka marrë gjuhet e lira, të parën e shënohet, 5-2, shikojmë të një dhe gjuajtën e dytë. Shumë nervos duket, ja dhe regjia inkuadronë, të kërisht tragolli, mërë topin apel, mjaftë mirë. Rondi paga në Balkan Ligë, pasi në hëndje, janë në këtë topi, i gabuar, ka problem Beroe, ndërkohë Lasku, dhe përti me të djathën, e ka shruar, 5-2 mërë pushim. Me pushim të ashtë përmin qef, është nervozuar shumë e të tijet, me këto gabinën ka marrë pushim, dhe të gjojnë pak në stoll. Vendime të nëzituara, gabine, poshërake, dhe shumë e shpede e këne vëndë të në shtarit. Me gjatë, të tanë që në stoll, janë pakën të Amerikanë rende të pakën, në duhet të në shkotë në Beroës, ose përbërë nga vetëm dhe ta Bulgarë dhe qatë Amerikanë, më pas organizatorin që pritet të aktivizohet më pas Franke, një nga më të mirët absolutisht të Balkan Ligës. Shohim topin e ka Korea 8-5, pra pas 3 pikshit pak më parë nga ana e Stojanovit. Edhe njërë është Kevin Brown, bloku lartë. Shohim Kevin Brown luan 1-1, pasiv është ti, del jasht dhe i kishtë 2 lojtarë pozicionuar mirë. Kishtë të posionuar mirë që mund t'i pasonde që t'gjuanin për tre, qoftë Gorean, po qoftë edhe Wilson në 25 gradë.
pasën nga dhënë mes të gjithë dhe të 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 Mirë po ka fall, dhe po i merë shumë falla me deportimin të ti, nuk po merë përsipër me gjuajt nga jashtë, po luan një me një, po futet në zonë, po deporton, dhe aty dhe po merë dhe fallet. Shumë duket kjo mbështetje, le themi nga ana, Gjergjev, Aleksandr Gjergjev, drejt duarve të Laskës, drejt trupit ti, ka humbur ekuilibrin, dhe kjo i ka dhënë për fallën. Gjuajt e tjera tani, e parë se saktë Laskës, 9-5, ka një entuziazëm në dyshtë dhe në salë, po është shumë shpejt, mos arrem një luet vetëm 4 minuta, është gjithë loja për para, shku që vetë lojtarët e të urës, mos jenë euforik, po, ta luaj me kujdes në eshen, Shohem zhytjen e Terence Jennings. Pa tjetër që aty poshtë është një force madhe. Dhe Dauda është mësuar gjithë kampionatin pra luajnë 205 poshtë. Kështu që Visenagoli do një ndim aty në mbrojtje. Shohem vetës bukur me të djathtë shënon. Dhe ka quar edhe një në 4 plus tani Dauda 11-7. Në kohë që pasin e ka parë mirë Jennings, aty ka dublim, oh, qëfar po bënë Terence Jennings, zhytja 3-6 pik që i ka shluar, i ka me 3 kosha kështu me zhytje, dhe do tjetë shumë e vështirë sot për të mbrojtur këtë lojtar, 11-9, Sean Wilson, po vite kjo Senagoli, në kohë që ndalon dhe gjuën vetë për 2 sakë, Senagoli, po luan mirë, Vetë t'i zotë poshtë në qëndër në Amerikana, por 5 minutët e para e shojnë balet ishtë diçka kërkon dhe këta vërinjë qytërisë, në do të kërkon edhe pushim, po si të qoftë nuk po ecën keqë, një që atë jatë shojnë dhe një tjetër ndrim, jatë një tjetër ndrim tashmë, se të cështë James White që do të futë në loj, ndërkoj që shojnë ndrimi, po është Terence Jennings, ullet, Osa dhe për personaleve, por edhe sepse janë në rol të njëjt. Zyrtar pra të dy duket e njëta strukturë, njëta shtatërsi. Edhe në dyndë rol, ja dhe gjurë për tre. Nuk ka shluar Stojanov, niste tani. Brown me Wilson. Wilson i cili luan një me një dhe fal. Dhe kjo e ndimon të utën, sepse tani kanë hyrë në bonus. Është personali 5 i Berojës, ku mbetet 4 minuta 22 sekonda, që do thotë të ketë tani 2 gjuhet e tjera, shtu është mirë pra që të vazhdojnë dhe të depërtojnë, edhe të kërcenojnë tani zonën për të marrë këtë gjuhet e tjera. Ndërko balet ishi i fletë Lasku dhe aty pranë. Shohën e fare sakë, Wilson, pra 14-9, plus 5, ndërkohë që Jagu bëhet gati edhe dhe që dhe e përmënda pak më parë, Connor Frankham, një organizator që Berolla ka marrë direkt nga kolegjit, por është kërëtarë shumë mirë, shohën të ashtë. Shohën pak formacionit të Berolla. Sa ka bimë në pasim Berohe sot, Brown dhe Wilson, ndërko për tre, gjuën me njerë, Ripon ziton pak, nuk arinë që nojë, aty poshë është goreja që e mërë topin, e hapja zone, të enton dhe njerë Wilson për tre, kësa rame, nuk ka bom, ka shkohë për tre, 29, e pate e sus me 29, ndrim të këtë Berohe, tjetër ndrim, është...
Ja dhe Minçe nuk i beson dot syve. Ja dhe ndrimi tani ulet Stojanov dhe në lojë është Tonev. 29 perioda e parë. Shohim tani Brown. Ai ka marrë organizimin, ndërkohë ja si drejtohet Stoli dhe ti. I ka ndruar gati të gjithë. Shohim Brown. Ja momentin e fundit. Do të kujtojmë në ndeshin e parë në dy skuadrave. Heroja ka mundur me një diferencë rreth 45 pikë avantazh. Ja ndërkohë Wilson, shohim sa i shpejt është. Nuk shënon se radhën, do të thotë që ka parë diçka aty në tabelë, në luftën e tabelës. Ja çikon numrin, është numri 1 që do të thotë është James White, sa po futur e ka shkaktuar fallin e dytë, pra të dy qendrat janë me nga dy falla. Ja dhe një moment, ky është rasti pra. Topin e tabelë. Ja shikon edhe një regjia na jep, pra topin e tabelë. Mirë po teksa po luftonin në krah të djathtë, në krah të majtë të Houston Rockets, ka marrë një tërheqje nga James White. Është faul dhe jep gjuajt e tjera. Pra 21-11 me plus 10. Ndërkohë që vazhdon shpërthen drejt stolit trajneri Lubomir Minçev për të ecurit periudhës parë. Edhe një herë fitoria që ka bërë. Ja regjia na jep një herë fitoria që ka bërë Beroe ndaj Torurës. Ndeshjen e parë është patjetër një cifra astronomike, por sot ajo po përgjigjet. Gjojnë për 3, sakt. Sakt realizuar tani, Tonev. Shojmë është Wilson. Pra 22-14. Kalmar, zemër tani, Leonardo dhe Udës. Ja dhe gjojnë për 3, e Brown. Nuk ka shnuar. Ka përën dhe që të mirë. Të prende ndaj kam. Ka shnuar 31 pik. Pasi, të një Frank M. Ja dhe dëpërtimi. Aty në fund sakt realizon James White. Kjo që është 22-16. Shohen Brown. Ja dhe bajlet i që në kraun tjetër. Qet. E ka tani Wilson. Habe të Brown. Dërgo të përtimi tani. I las ku dërisa e qonë në fund aty. Tek Wilson ka të 4 sekonda. Kështu që duhet gjuaj. E nëzirë të Brown. Nuk ka ko 2 sekonda. Gjuaj Brown. Nuk ka shkuar, e merë dhe një Frank Kemp, shpejt e njështë tonet, të njështë të njështë në sunë, a aty pasin, gjyshtari të që ka një preke dhe një devi me këmë, dhe duhet të takoj dhe një Beroes, me 19 sekonda shkuar një tyre, ka bërë dhe parë, një dhe të dhysë të sekonda, ja dhe një pasini, dhe në fund është devi me këmë, edhe të në fakt duket i pavë në esëm, sepse ka qëndruar në vënd, duket pa i spostuar këmbë Gorea. Si do qovë të takon edhe një Beroes. Tonev. Tonev, Franken. Dalona e, që vëllë të shumë gjerë pasat jashtë. Gjerë dhe gjerë dhe tre. Por nuk ka shruë, më dhe të mundu Georgiev. Tomin Dabele merë shumë mirë se në gollë, ndërkohë që njësë të edhe një Wilson. Wilson, gjuan për tre. Nuk ka shruë. Po merë për siver. Shumë për tre. Kraun tjetër, për gjithja po ashtu e pasakt. E gjithë dhe, shikoni se si e hap lojen Franken, organizatori Beroes. Se si i përshtim të gjithë në sun. Gorea Wilson. Dhe lartë tani Brown, e merë topin. Një shapë koridori, vetë Brown. E në fund ka fall. Ka dy gjojt e gjira. Duhet këtë dëmtim, ndoshta James White mund këtë problem në kavilje, shojmë. Ja shikoni edhe njëherë depërtimin e tij. Në fund është bloku i James White, por nuk është faulli i tij. Faulli duket është i Tonev nga pas. Dhe është faulli i tij i parë në këtë ndeshje. Duket ka një dëmtim James White ka vili, ja, ne e shohim edhe njëherë të përsëritur. Ndërkohë që regjia na jep edhe njëherë edhe në plus 6 Teuta. Shohim tani të dytën. Që në asë një. Lufton Dabel, mirë po ka unë për 2 gjë dhe gjira. Këpëta, mund të kisë pra hapa. Franken, gjën për 3. Nuk ka shnuar, Tomin Dabel e kamere. Gorea njëse për para tani. Brown, me 2 vetë, ka ndaluar. Dhe pasën e gërën nga bim. Dërko, ka fal, tek Georgiev, Aleksandr Georgiev.
I takon dhe njerë Beroës. Jadri momentin, ndërkoj që do kemi një ndrim Shestani bët gati. Dhe hy në lojë tani tek Teuta. Ndrohet pra me Brown. Shumë volumi lartë. Edhe ka bërë mirë që ka pushuar pak Brown. Shumë volumi lartë. Ka shumë nevojë tani për rotacion Teuta. E gjithë rejetarë që kanë patë më tepër volumi në shumë Franken. Ja që e volumi. Gjuajtja jo e sakt në fund në Miller, Paul Miller. Nëse tashma Wilson, e shek kohën dhe nuk nëziton. Ka 15 sekonda për ta mbyllur 12. I kërkon Shestani që spostohet me Gorean të ndrojnë krat. Ndërko Wilson, luan një me një dhe në fund. Wilson, nuk ka shkuar, ka faul. Edhe i e shpash. Adhe mërzin e di pra që nuk arim do të tashnoj dhe koshën dhe për tim. Ndërko që ja dhe vjen në do mende dhe debutimi për Zoran Milutinjevic. Punë me lojë, ja se si e pret Malazezin të biko. Janë pra minutat, sekundat e ti para në ndeshje. Dhe shtu ullet Gorea, do të luaj me 2 qendra gjatë të një. Nisë 3 me 16, shumë dhe gjithë në dytë Wilson, 3.5 sekundë në betër kronometer nga periode e parë, kështu që e ka dhe një, në temi një shansë të fundit bërë, oj, për ajtë sa mbetën, 3 sekundë, qohën 2 në kronometer, 1 nga gjithë për të gjithë të gjithë të periode e parë, 23 me 16, të biku e Edward Roketa në gollë me Ljaskun, skuadra duket më... Koshat e Jennings, vërtet, kosha spektakular të ti, dhe nisë periode e dytë. Shohen tani. Jako është Malazezi. Pa i sa po futur Vidotijevic. Në Lasku. Bën blok, lartë. Vidotijevic, topi. Oh, shohen nuk janë marrë vesh me njërë tjetë. Po, topin e ka Wilson, si të që futur dhe dy me zonës. Gjuan, mund të pason dhe të rysen e gollë ishte bosh, sepse tre vete i ka të kërë Wilson. Franken, foul. Lasku, foul. Po, shi nuk është i vlefshën, po gjyshtë ari. Janësorën, 20 sekonda kështu mbi përro, tja dhe një falë i lashtë, ka ardhë në pas. Ani, po një Berovës pra, dhe që për të pasuar, të më nga Franken. Ja dhe të poshtë, po, nuk ka shkuar në mëndin e fundit Paul Miller, me shpecitas, më njëse Shestani. Dhe dhe një lashtë, ja dhe dhe vërtimi që stani, pasi se nga goli, sak me tabel, sak në fund, 25 me 6 një dhe një plus 9 të uta, asisti Shkodrani dhe në pasi se nga goli, e që ndre të fundi, ka shu si gjia i poskosit, ndër të sëno, ja dhe, të të në cepku, në fund ka një shqecim, ka një faul nga Vilotijevic e Malazezit e Udës. Ja dhe një momenti, ka ndërprerë pra kështu në fund dhe për... Stojanov, e kërkon Franken, lopu lartë. Ja dhe Franken gjuën dhe, sak, sak për dy, thot gjyqtari, ka shkejt u vijen. Shikëm dhe një do të bëhet një ndrim, Zhelev bët gati për tyrë në loj. Iho mirë Zhelev, edhe një, Wilson. E kërkoni se nga golli, është aty lartë në zonë. E dhe për Ljaskun dhe s'posojt poshtë. Ndërkohë që ka pa Shestani, mi po ka një vje, një një të këtë, e apë me sakë për dytë. 25 me 20, ullë dhe një diferenca në 5 pikë. Shumë kujdes dhe kemë të këpasime, sepse bërëve. Oh, shohën, 2 gabime në rjesht. 2 gabime në rjesht. E ka, është përshuar mbrojtin bërëve. E ka shpërsuar mbrojtjen. Ate që pëthoj pak në parë, dhe vjen kujdes tek pasimet. Shohet, Franken. Pakinov, edhe një Stojanov. Shërisha i. Franken. Dhe pasi. Mirë po që ta
Shqiptari thot nuk ka kohë, edhe zgjuar sirena e 24 sekondshit. Dhe nuk ka arritur dot pra ta mbyll me kosh, që pasi ishte i bukur Franken. Ja, dhe ku është momenti është vërshëllyer më pas, i takon tani Teutës me Laskun. Del Wilson, pas blokit. E mbron Franken. Bloku lart, ndërkohë që topi shkon te Kryzer Rekolli, i cili gjuan për 2 nuk ka shënuar. E merr vet Franken, nisët. Në fundin e dritari, ka parë peshim topi. Shumë rrallë kjo, edhe Franken nuk është fort dakord. Peshim topi në tribime, sikur ja shikoni një herë momentin këtu kur ka ndruar duart. Duket e rregullt. Ja dhe një regjia na jep. Ka vërtybjen e gjithuar gjyqtarët. Wilson. Në ko, pas në kort i kort, lasë me njërë kërkon të falje. Në ko që është kërkuar pushim tani. Është kërkuar pushim nga Teuta me 5 pikë shtunur diferenca. Dhe të gjojmë pak. Fjallë të gjithë fjesta, në vizë më shpejt e kloqët, ishte me shpun, Jennings nuk e ka parë mirë topin, kështu që topi ka dalë jashtë, takon dhe njerë të udës. Ja dhe njerë, ky është moment, është kryer disi me vones, edhe topi ka dalë jashtë. Shikojmë që si do të kombinojnë gjatë kësaj periode të dy pra Franke me Jennings me pick and roll. Edhe njerë, topin e ka Brown, ja dhe përton vetë, në fund, pasi! Brown mund të përfundon dhe vetë, kërkon falur në fund, tek trajneri, sepse kishte rrugën totalisht bosh, mirë ka parë Isena Goldin dhe ka dashur t'i pasojë atij. Shikoni momentin. Ja këtu, ja në hyrja e mbrojtjes dhe topi ka dalë jashtë. I takon edhe njëherë te Udës. Isena Gold, 4 sekonda, duhet gjuaj dhe kështu bën. Nuk shënon më vetë tonë ben, për dy sakë Isena Gold, Isena Goldi. Tjetër kosh aty në tabelë duke qenë në plus 7. Është shumë gjatë. Stojanovi, që gjua, një që nëmë për tre, të më të vene ka marrë Wilson, i cili një set, ka Brown për para, ka dhe Shestanin, vendos dhe përtoj vetë, ka faul nga Franken, dy gjuet e tjera. Po luan mirë Wilson, po luan mirë në përgjithi skuadrat, shojmë 7 pik, mund të theloj tani, një është momenti, një dhe nervozizmi Franken, ja dhe protestat i të gjyqtarë. Po fletet me trajnerin tani. Duhet në momentin e fundit ka ulur duar, pra këtë ka bërë ndoshta gabim drejt Wilsonit. 28-20. Dhe e dyta e sakt 29-20. Dhe i të uta. Palësoj. Palësoj në njëra përseritja. Në shku momenti duket. Po, po e shojmë. E shojmë është Frank Kempsti dhe ka shkaktuar falë. Nërko topit e Kshestani që i të dhëmë për 3 sakë Kshestani. 1-2-20. Kanton për 3, Frank Kempsti. Nuk shënë. Edhe është nervozuar pak nga këto falle që përshkakton Vido Tijevic, e mërë të më të bejt, Lizet Wilson. Ndërko që Brown, o, fintja e bukur, mirë pa ka përkuar, Gjeni. E bukur fintja për ka ardhë dublimin nga pas, ndërko që do kemi një ndrim, do t'ullet Frank Kemp. Dhe në lojë tani është Paul Miller, ja dhe një bloku. Plus 12 e ota. Në ka Isena Goldi. Aty ku është Brown pak e vështirë, por del nga ajo vështirësi. Pasi dhe Wilson për 2. Sak. Sak. Minus 8 në rrje. Të utës i jep
nga vjen në katër dhe do të shmangi Verona në gjysmëfinale. Pra kjo fitore është shumë e rëndësishme nëse e marrin gjithmonë me plus 12 një përpara dhe 4 minuta nga perioda e dytë. Brown. Zjeri jashtë Wilson. Dalonaj, pasin. Ivanović, ja depërtimi i tij për dy nuk ka shmuar. Stojanov. E sakt, ka shmuar tani Zhelev dhe afrohet, ndërkohë që ka faull. Ka faull me 9 pikë diferenca, mund të dëmtuar Wilson. Mundi e dëmtuar, qikojmë dhe njerë për pjas. Shojmë nga përserita duket shumë i qarë si që Jennings ka kërcyer. Dhe momentin e fundit. Ja momenti sepse ka kërcyer. I ka ndërhyrë në trup, është pesë shumë e madhe se Wilson. Kjo përmë pra që ta humi shumë lehet e ekuilibrin Wilson. E me pas dhe rëzimi që ka rezikuar dorën e djatë, pra për në mënyrë se si ka rënë kraun e djatë. Por nuk duke se ka dëmtim. 10 pikë tani është diferenca. Ja të shohim të dytën. Dhe ky është problem për Jennings, sepse ai e ka personalin e tretë. Të dytën e shkon. Kështu jemi në plus 10 tani për të. 25 korrigohet në tabelë. Në tabelën elektronike pra, ku në sa. Ja të dytën, shumë mirë. Do të vijasë pas. Ne jemi mbrojtje mirë Brown. Shkon, bën një dublim të mirë, pse na golli që i jep dorën sepse i jep një ndihmë pra atë që po thonë periudhë e parë. Gjithmonë në këtë lojë 1-1 aty poshtë duhet një dublim, duhet një ndihmë dhe të jep Brown. Shkon dhe njështë Vakinov. Hapë në kraun dhe ja gjojnë për tre. Sak, 2-3 pikë sharje, shënon Berohe. 2-3 pikë sharje dhe ullë e diferenca, shumë e vështirë. 36-20, topi dhe njërë të Wilson. Ka dhe më 10 sekonda. Wilson, që do t'juaj 1-1, ndërko që i vjen edhe një për blok Vidotijevic. Ja jep topin ati. Luaj 1-1 tani. Ka 4 sekonda, duhet gjuaj. 3 sekonda. Ka bon po shtabele. Gjuaj dhe resi ka hundur, ndërko faul. Faul, Wilson faul. Faul i 3, duhet goreja dhe ty në loj tani. Valetic. Të video t'i e vitë për ato t'gjua që t'i gjitua që t'i gjitua, temi dhe kësirë një të përgjimit tani, njëllër gjatë e gjua t'ja nuk arritë shënojnë dhe kohë të përgjim abel e problem t'abela problem që t'i se në kohë e vetëm të ndërgjimit e gjilep në pas gjua t'ja nuk shënojnë për tre. Nuk shënon për tre, Miller është duket një karikuar aji për gjuhet, ka tre gjuhet e rjeshtin me përshqipë për tre, nuk që ka një faul dhe është personali i 4 si skuatër, kështu që nuk ka gjuhetje sepse ishte në tribime sipër. Ja momenti, ja tërheqja, kështu që është faul një drejt është vendimi kryshtarit e ka tani Wilson nga vijan sore a golli dhe po Brown. E në gjerë aty në cepë, Shestani për pute. Në fund ndalon për dy, Shestani nuk qëllon. Hysena Golli dhe sa, Hysena Golli. E qonë në plus 10, në vaja të përtimi. Shtu që jemi në plus 10, 38-28. Wilson, në fund në trup në brojtë ti, nërko që të rriqet pak. E ka në lurë të rriblimin, e ka pak dërshqit pasoj, del Shestani. Shojmë, vën blok Gorea, Shestani. Shestani që një momentin e fundit thesa dhe gjithtari ka par hapa. Ka par hapa, shtu që i takon Berohes, e ka unë mërë topin Shestani, ja dhe njën nga përseritja. Momentin e fundit ka rëshkive pa një ndrës. Dhe ja vjetja Brown, njërë për ka një marrë njërë. Dhe po që më pas i ketë, po një njërë për të thëmë, mos u fikso me përsiper dhe duaj, dhe duaj për trafik. Shëndani, stëjënë. Jakob e ka marrë mirë kraun dhe ka arritur të shënoj.
Edhe kërkon foul në momentin e fundit Georgiev prapë mua. Prandani Wilson, shikoni se si hapet Cory Doris, sakt për dy. 23-1, 1 minuta 20 sekonda për Jovanovic. Ai poshtë, sakt. Sakt kanë dy kosha rresht. Aty poshtë, pikërisht. U dhe bë më pak më parë, lojtar 7 shkurtë, pra detyrohen të ulen poshtë të mbrojnë. Wilson, se na gol. Me 8 pikë diferenca. Shestan. Dhe ishtë tani. Ashtë Brown, Gjuan. Sak. Sak për dy. Sak. Dhe 10 pikë dhe një. Dhe në të të hota. Dy nga Miller. Një ka një nga stoja në. Shohem një ka. Shestan. Gjuan gja. Realizo. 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 Shestan. Ka një problem të kikët, kam bërësikën. Ndërko, ja, dhe përdimin kraun tjetër. Ka një problem të kikët. 25-35, po duhet jetë 25-37. 12 sekonda. Shohem tërë. Po, ja dhe Stoli, Beroz, kërkon të dy pikë që nuk është shtuar. Wilson, dhe përton tani. Ka fal. Ka fal. Ndërko që e kërkojnë të këta vërinë gjithëtarisë nga Stoli Beroes. Kjo është arsye pse po reagon edhe publiku. Shohim ndërko gjuetet e lira e shnon Wilson. Pra rezultati që shnon tani në tabelë është 46-37. 46-37, gjyqtari bën me shenjë që janë dy gjuet e lira. Ndërko 1.2 sekonda në kronometër. Ka padur një vones në shënimin e pikve. Kjo është se që ka rëpikor të dhjo palet. Tani me 10 pik diferenc. Urejsh të uta. Urejsh me 10 pik diferenc. Përba ruen këtë ritëm dhe këtë loj. Dhe do loja hape. Me kërë të ndërruar miqë pas këti pushimi. Gati tani pjesa e dytë, patjetër me shumë emocion me një takim që shumë kush në fakt edhe e kishte paraqyrur. Duke menduar se Beroa do ta kishte të lehtë sot këtu fitoren me atë që ka bërë gjatë sezonit. Ka mundur gjitha skuadrat dhe me diferenca të mëdha atje. Brenda dhe jashtë nuk një humbje. Kjo është një pjesë e parë. Pak në shumë, në gjithë, ka pak në shumësi. E sa dhuk pa tjetër i ka të dhja rezultatët. Nuk bëja shorë. Po, të pak në pjesë në parë, dhe uta ka vënë në shumë rëshisi. Shikojmë tani, Georgiev ka shnuar. Shikojmë, Wilson. Së nga gollë. E nërë tani, Shestani. Ndërko që së nga gollë, që postohet po, Shestani dhe lartë. Dhe në fund pasi ja dhe gjuhet ja. Shumë e dobet sepse vjen shumë e pasi me rëzezi. Pra Vidokijevic ku pritet dhe përtimi ti. Ndërko me njerë e ndronë tani Baletic. Me njerë, vetëm një minut kjoj. Do të androj duket. Ja të futët Gorea. Do të androj, janë që është edhe këpallë dhe sa është tek sulmi, pra atë e ka Baletic, sepse dhe dhe një gërënë që nuk ka shkota, janë tre dhe për të tjela të zdofta. Gjave i gjua gja. Nuk ka rinë që nojë, Frank Kemp, se në gollit, tjetër top në tabel. Brown. Wilson e vini nga njëmë, për tre, nuk që nojë, shpete dikë sulmi, se në gollit. Se në gollit, që nojë. Gjizërën në gjizët. Gjuhen shumë për trafik. Shkorën shumë sa i që kapë tomë nga bejë dhe i kështë në koshë. Janë kraun tjetër. Shku që Beroa nuk ka 1% fjarë për trafik. Shohen Wilson. Ja dhe gjuhet e për 2 në që nëmë. Po nëziton pak. Po i djekë sumë me 5-6 sekonda maksimum. Frank Kemp për 3. Sak. Sak Frank Kemp. Tani që i flet të trajni i tyre pra minë qerë për presim lartë, i vërron të gjithës postojnë lartë. E
Gata një Brown. Jabulak. Brown. Dhe në fundë qytari ka parë një stop prego me këmë që i takon në njërë të utës. Franken ka një... Ka një protest, për nuk e drejton dhe regjistar, për e ka për storin e ti, po lidhur me fallën e fundë, nëse duke që stani tani ullet. Mërkoj që lasë edhe nga vijansore, pra 2 minuta kanë kaluar, ka bërë 2 ndrime. Ka bërë 2 ndrime të Baletic. Gorea. Shonjë. Wilson që ndalon të këtim. Pasë dhe kështë nga gol. Në bënë me shenë lasu të largohet dhe le për Brown. Brown, një sekundë për këtë ljash, por... Një sekundë, thotë gjyqtari. Një sekundë, duhet të thejtë kronometrit tek një sekundë tani. Pra topi ka dal jashtë. Prega fundit është e lojtarëve të Beros, por në kronometër duhet këtë vetëm një sekund nga sulmi të utës, vetëm për këtë sulmë. Ja momenti, tu ka dalë topi jashtë, dhe ta një ndalon. Për një sekund. Gjuhet e me një, o, lasku, vërnohet shumë. Vërnohet shumë topi ikën, një rëshket nga duhet momentër e fundit, kur duhet qoj dhe gjuhën dhe. Ja dhe një momenti. Ja, ku është momenti, mund ishte bëjnë një gjuhet e më për një, si dhe qoftë, si një Beros. Franken, dalon për 2, nuk arin të shënoj, në të që topën e ka Brown. Brown që pason të Gorea. Gorea do të duaj një me një, dalon vetë për 3, mirë për topi shkon të Grisena Goli, sa për Grisena Goli. Dhe në fundë do të ketë edhe një gjuhet e vje. 51-23. Sa probleme po i hapa i ndojtës Beros. Ja dhe një rast i pak në parë. Gjuhet e që nuk shkoj deri në fund. Njërë po aty është edhe njërë Grisena Goli. Edhe një ka një problem Beros. Sepse të dy qëndrat. Ka pra njërë në ka me 3 personale. Dhe nuk ka rezikon do. Dhe tjetër në ka të do. Jo e sakë vazhdojnë të nëtoj për 3 skuadra Beroës, ishte së të e nofa. Tëpër në ka Brown, dhe do tani do të putët Jennings, duke sigur e frita unë. E në fund, gjuaj dhe jo e sakë të Brown, tani do të putët pra Jennings të qëndër, ja dhe pasi, shumë i bukur. Nga Ana e Zhelev, e pasi dhe koshu nga Vaklinov. Tani do të putët Terence Jennings të kë Beroë. Ka Brown. Edhe njërë Gorea. Edhe gjuhet e di për 3. O, sa, me ta bej. Dhe kështu shkët. Dhe një gjelën. Nuk ashtu uar më dhe në fundit dhe Vaklinov. Shumë i shpeta një kuniset Lasku. Një do preta fronet e tjerët. Do të pasoj të Grisena Goli. Ndërkohë që e këtën dhe Wilson. Gorea i bën blok. Wilson kalion kraun e djatë. Do të shpenzoj sekonda si që bën gjithmon. Ka 8 sekonda sumi tyre. Luan një me një. Momentin e fundin dalon për 2 gjuan. Jo sak, jo sak. Asi, shumë, o, shfar kombinimi. Shfar kombinimi, sa i bukur kësull. Dhe 55 me 27 tani. Wilson. Shon, kemi 2 ndrime me se duke të kë... O, ja dhe Wilson, arim të realizohet. 2 ndrime me një Beroën. Kutë dhe të përnë, edhe Jennings. Alblok. Franken, Stojanov. Stojanov e që një rrëthot në 2 vetë, pasin shumë vëshirë. Topi ka pekur këmbën. E vetë Vaklinov. I takoni e dhe u, e shikoni momentin. Shikoni momentin e përseritu, jati një. 3 herë është përseritu për takurduar me qarë. Ndër këtone dhe Jennings, i kiri do të mbrojë të nga gollën, apër që dhe thash pak në parë. Të dy qëndrat ishim jashtë, shtu që ja dhe bloku i Frank Kemp, Lasku, se nga gollën. Bukër, pas i Gorea për dy, pas i së nga gollën. Me plus 2
ngrihet tani. Sakra pikshi. Brown. Mir pasi. Gasku, duanje me një, me Franken. Mohamedi në fund i fal. Fal. Duanje të djerë do të kërë Gasku. Ja, dhe një momenti. Shohim tani si që përështurur. Tiri Zhelev. Në në është Paul Miller. Me 9 pikës diferencat, shohim Gasku nëse qënë sërishë në plus 10 apo 11 pikë. Të parë në ka shkruar, në 10 pikë diferenca. Ka 27 pikë shënohet e uta në pjesë në parë. Në 2 periodet e para. Po, thot një sumë që ka funksionuar mjaft mirë për të urit. 27 pikë nuk janë pak. Nëse mbanë ritmi njësoj, duhet i kaloj 90 pikë të të ndeshje. Për Bad Verona. Gjëzgjede 1 me 5 gjëzgjede Gjëzgjede për 3. Në rrë ka marrë dhe një Senagoli. Ka më shtu mi që ta një ka arritur në double-double u Senagoli. Gjasku. Në rrë 2 bloqe. Nuk e mërë të Wilson. Gjasku ka në rrë të rëgjimin pasit e Brown. Ja dhe bloku i Gorea si Brown futet. Ndërko që e kanë mbojden Ashpër, ja dhe gjuhet e Laskut, një ka shurë se la goli, Shalmon! Shalmon e gjuhet! Nuk dimo se qëta të bëjt, sepse në pikë. Franken, pasin, jo mje. Ndërko, aty në këtë rëmën të përfitoj dhe një bulgarët. Ja dhe Paul Miller, gjuhan, nuk shënon, as Jennings nuk e mërdot. Ja dhe dyre shumë, aty në aje, Jennings. Parirë shumë një gjatë dhe mirë e ka dhe një Franken. Ja, dhe gjore di për di, nuk është nua, nuk është nua. Nuk është nua për të vëtëm që aji nuk është nua, e ta kërësor për të berohe, plus 13 dhe një të uta. 63 me 50, se në gollë. Pasin, e ka shumë një asë, që fa e lojë i se në gollë sot. Va të fatë berohës, pik, rebound, asë. Dhe të gjërë pak shtori në berohë. Dhe 16 topë në tabelë, 7 për cilave i ka marrë në tabelë në sulmit dhe gjitha kërë ka këtuar në pikë në kosha pa tjetër. Pra 21 pikë, 16 topë në tabelë dhe tani është me 81% realizim në gjuhet nga loja dhe tani pra 81% dhe është periode e tretë, zakonisht arrijet kjo përqinje periode parë në pas bje, pra aji e ka edhe tani që është periode e tretë. Për asist kam përshqipjen duhet jetë bit 2 bit 3. Me që dhe, ja tani e hun topit, shton Jennings, shton vetë, ja dhe zhytja, ja dhe zhytja. Zhytja di e 4 gjatë kësaj ndeshje. Për Amerikanin, për Terence Jennings, Lasku, me 13 pik tani diferenca. Vak ljarë. Ja pas, o, dy gafin dhe rrje, shte uta në pasit, faul, Laskut. Bale di që kërkom pushim. Bale di që kërkom pushim. Rajneri dhe utës. 2 minuta pra nga kjo periode 3. A i kërkom pushim. Ndërkohë që Bale di që ka bërë një skem për të uetur pikën pop ljartë me Gorean, pa që pasin të lopë, a i të hapet ljartë, në shkutit poshë në zonë, për gjuaj për 2, ndoshë edhe për 3 pikë. Në kohë që dhe i thotë, disa e durim në shumë, një durim në shumë, ka moshën që tonë. Dhe dhe që se në gollë, dhe që të dhe Wilson, edhe i është në 20 pikë sot. Shkollë në të Jennings. Pintja, dhe për timi, habet jashtë. Dhe, për fatin e të otës, nuk po jesin 3 pikë, që tani në periode 3 verohet, dhe po vazhdojnë të synoj, tek 3 pikë, që me ka Brown. Shohim. Wilson. Wilson e që li pason të kështë Korea. Ndërko që a i debërton, por në fund, shikojmë, ka një faul. Ka një faul.
Brown vetëm bëhet edhe një ndrim. Stojanov do të rikthehet në lojë. Shohim se kush do të futet. Pra kush do të ulet? Zhelev duhet ulet. Ja dhe nervozizmin e shohim në ekran. Ulet Paul Miller. Ulet Paul Miller, ai ndrohet në fund. Lasku, bukur pasi. Brown futet. Në fund e ngre shumë trajtorin se ka Terence Jennings. Por nuk shënon. Mund të pasonte tek Cristiano Ronaldo, pak se ishte bosh. Në kohë që për tani ja dhe gjuajtë në kohë që Brown ka mbetur aty i shtrirë, është i dëmtuar, shikojnë, vishtari ndalon lojën. Ndalon lojën, Brown është i dëmtuar. Shikojnë problemi që ka Brown. Nëse është serioz, përndeshën e sotën, po më tepër për vazhdimësinë. Pasi Luta nuk ka më të drejtë apo çdo skuadër shqiptare të afrojë lojtar, pasi merkati është mbyllur. Vërtet lajm i keq për Saudin, nëse ai ka dëmtim serioz, Sean Wilson. Hapet futet te Korea për tre gjuan. Nuk shënon. Pas reagimit të Kopës apo Brown tani. Edhe Brown duhet të dëmtuar. E merr lasin tabelë. Shkon, Lasku. Jemi në fund periodës së tretë. Mbetet kjo diferencë pra me 13 pikë. Lasku. Ja të përdimi ti. Ndërkohë, Tobi aty. Nuk arin të shënoi. Në këtë pak sekonda, një devin në këmë, të të këtë aljasht. I takon Berovës vetëm 12.4 sekonda. 12.4 sekonda tani nga periodës së tretë. Dashnë nga via fundore, Frank Kemp që ka topin nga via fundore, edhe gjitharë bënë në shenë që ka vetëm 20 sekonda. Eno, Frank Kemp. Kohen, Frank Kemp, do të luaj një me një me Lasku. Ja të përtimi, në fund, fal. Fal. Fal dhe Frank Kemp, duke ka marrë edhe një goditje. Edhe ai duke dëmtohet. Ka problem në dorë, në dorën e majtë. Ja falli. Nuk ka ndryrë në fakt edhe i Senagoli. No, i Senagoli është i fundit në fakt. Ai e shkarton fallin dhe ngre dorë më njerë. Ta shojmë. Duke ndohë dhe mund të ketë problem të një agisë dhe dorë, në ka frakturë. Si do qo, ndrohet aji. Ndrohet shumë ashtë, pra Teuta ka humbur Brown tani me dëmtim dhe duket Frank Kemp. E merr tëm tabeli Senagoli dhe mbyllet. Në këtë gjuar i gjithasht Teuta 65 me 52. Që të kemi ndonjë lajm edhe për dëmtimin e Brown. Stan gjatë për tre periode. Pa eufori, me një loj, jo me ullin rritje, por deri diku në rritje. Shonë tani, falë të Klasku, falë të Klasku. Zhelev, që dojnë falën, së sadin e ka, e ka të tretin. E ka të tretin. Në ka Korea. Wilson që kryon pak apsirë, por pason të Kshestani. Kshestani 2 sekonda, gjuën. Jo sak, të përgjët e ljash, i takon Veros. 13 pikë është diferenca. 9 minuta. Pra, Uta sot e kanë dhe që në fundit, të zonit regu. Dhe në këtë fitore, nëse e me dhe të marit vëndin e tre, dhe konsolidoj vëndin e tre. Gjallë dhe gjithë për tre, Tobin Dabel, se në kohë dhe nuk e nërdo duket i ka të rrit dhe të gjinduar në shtari. Dhe ja tre fikshi, nga Miller, shtu diferencë dhe një ullet, në 10 pik, që ka Wilson, Jasku, Jasku, aty poshtë, o, ja,
edhe një ushtë në gollë. Bauni 17, apo 18, pika 23. Edhe një në fazë do të konsultojnë në statistikat e tavlinës gjyqaris. Minqev që është tabela, tabela. Shon, shtrela. Pasim qënë. Ko tek gol një dhe nuk qënon faul, faul duke t'ka një faul që vëm numërin ka më zhullu në shgoreja jo jo e kum e korrigjoj është Georgiev a i e ka faul da i goreja në tabel që si dhe qonë vetëm faul e ti i par kështu si një takon të usja dhe një moment ja tërheqa ku e shojmë. Po, e kata është Wilson. Wilson, Deverton, në fund. Po, qëfar, bëm Wilson! Pika dhe 22 për balë, Terence Jennings. Po, në mjë të rëmbë. Ja, Devertimi, pasin fund dhe pimi, po, shtoj e novë, realizon. Dhe, në të momente, po në 12 pikë dhe njërë diferenca, 6 edhe në 57. Shohen të shmë Wilson Shestan Erë një Lasku Ndëtoj se nga goli Shestani Shohen Shestani Gjuhalja për tre Sak, sak, sak Për tre në sekundë në fund Sepse shë gjuhalja sirena Që ka mbyllë për tre Shtabje dhe bërë Bërë njëre, heziton gjuhë për tre Dhe që dishme, he gjësh Në shohen Gjua që minë një për tre Gjua në një me një 3 sekonda E ka vjetur Wilson Pasi Ndo ko që pason dhe Gjasku Ja dhe Oh, kjo gjua dhe nuk shkon dhe koshit Dhe ka falë nga Gjasku Shpar episodes Shiko në momenti Ku e ka umbu Pasi për nuk e shkon koshit Publiku duar të raket A dhe shpirë sakrifice për 3 pikë. Ndërkohë që tani në mbrojtjen e periudhës do të shikojmë një ndryshim, si do të bëjë zonë. Trajneri fare ty do bëjën atakim zonë ai. Ai jep okay në ty. Po, ja të vërtimi stoja në, realizon për 2, realizon për 2. Tani shikojmë zonalen, zonalen e Berojës. 2-3, 2-3 janë vendosur, pa tjetër zonalen që të blokojnë, lojnë poshtë, lojnë e ishtë në gollit. E kanë 2-1-2 të një zonalin Grishova, nuk është një që 2-3 Pasin, ja, po përshko në aty, a i api ashtë Lasku gjuan për 3 Fau, fau 3 gjuat e gjira 3 gjuat e gjira Ja, dhe një gjuat e gjira të një 59 Parën Lasku nuk e ka shkuar E dyta, shikojmë sepse E thellon diferenca dhe vetëm vetëm 6 minuta E dyta me shkuar Dhe ndarit të tretër E plus 14 është Lasku Pra Përmi dhe një në plus 15 për të udhën E ha vjetë në zërët Udhën Një diferenze tjë Kam të gjithë në frizere Vërën bashkinën ka mundur të në Tiran Bashkinën frizere Të në durës Ja dhe gjuaj dhe Franken Shënon për dy Kam një diferenze të tjë Qëtu Me mbi 15 pik E ka patur të vështje Kjitonë me skuadrat tjera Sot Beroa ka gjithur vëshirësi në sull Ure si dhe qëtë prezentron dhe dhe rëshket tani Franken E ka në ndër të në rëmbu Të në ndër 3 sak Ullet, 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 ullet në 10 pik Ullet në 10 pik tani diferenca
për 64. Tani po shqisojnë gjëra 5 minuta ka fundi që gjëmë pak storin. Dhe për 5 minuta mund t'i hapi shumë probleme të utës. Shumë probleme. Për Wilson. Jasko, ka këllimi që mirë. Ja dhe gjojtë për 3. E, që stani, nuk që no. Ka fjo 3 të mërjetë dërojë. Ja dhe gjojtë për 3. E, 7 pikë diferenci. E ka shnuar Toner me 7 pikë diferenca ka plus 15 anime 7. Vërte që zona i ka hapë probleme. Wilson, Shestani, Jasku, dhe vërton. E që no. Problem që të dyrojnë, dhe në gjuhen nga jashtë, apo në të të vërtime. Dhe do Frank Kemp, pao. Pao, thotë gjyqtarin në tribime sipër. Ja, shikojmë vendimin. Numëri 4, po, numëri 4 është Gorea, është personali ti i 4-t. Ndërko që ka 2 gjuhet e lira, që të duhet në kreatë që sipër, po. Në pare sakt, e 6 pik ullë e diferenca. E 6 pik. 4 minuta e 20 sekonda nga fundi. Ja, kjo është Gora Traneri që ndjehet në momentin e dur, sepse Minçev ndroi mbrojtjen, e kthen në zonë dhe tani e uli diferencën në 5 pikë nga plus 15 tani në 5 brenda 2 minutave. Jasku. Sestani, Marko Wilson. Marko ndodh kështu. Ndërkohë që Valetic i duhet tani se të gjërat po shkojnë. Milotijevic, do apo nuk do treneri Baletic, do t'a fusë në lojë, edhe përse ka vetëm 2 ditë të vitje me Teutën, e fut në lojë, sepse Gorea del në test personale, e në bëndë dhe sot, në para, jo e sakt, e ku e kapë në të një Teuta, kjo të duhet qenoj, që të ka 2-3 minuta që nuk qenoj, nuk qenoj, asë edhe dyja, Mërë komë të një Gjasku. Stani. Gjasku. Shonë të një si duhet a luen zonën. Virotijevic, e ka i topin. Në gjithë e Gjasku. Dhe për to në full foul. Foul, personali 4 që skuadër. Ende nuk e gjuhetje. Topin isme vjenësore 4.000 sekonda. Për sumin në të utës. Mirë, po kjo zonë më bërë dhe ka bërë që mos shkoj topi tek qëndra, tek qëndra, kësë nga gollë. Wilson. Gaj qarkullimi. Shkojnë ndërko. Gaj të përdimi Laskut. Për 2, pao. Pao, gjuaj të do të ketë. Ja, të shumë një nga përsteritja. Ja, për pjasja. Êshtë, pao. Ja për pjasë, ja ndërhyra dhe dhe këdora, edhe në trup. Ka protestuar pak Minçev. Dhe sëritja jep shumë qartë, falin. Parë Lasku. Nuk e shënon. Shënon dhe një të dytën. Realizon. Realizon. Të diferenca të në gjasht. Gjasht plus për të udhën. 3 minuta ka fundi. Pau, pau. Pau dhe shko në gjuajtje. Pau i Laskut. Pau i Laskut dhe she në tavrinë gjyqtarit me sigur. Edhe reagon me gjithë. 3 minuta e 10 sekonda ka fundi ndeshjes. E shënon, ullet me 5 pik. 75 me 70.
Ana se do të mbaj, ai ritëm i të të pa, të gjithë dhe të të kalon 90 pikshën, por nuk të luan në të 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 pa. Vita ka e sak, ka ullë në 4 pik, ka ullë në 4 pik. E një të kjithë diferencë, një të punë pjesë të pak. Lave në pas, në to, e ka vjetë Wilson, e jasë. 75 në 71, më pak se 3 minuta tani. 4 pikë është kryer diferenca. Zele, Frankem. Frankem, juar, për 2, në shenon asy në tabel. Dhe sak në fund, në realizuar. Vakinov, 2 pik diferenca, 75 në 73. Evo, që stanë. Dove të Kljasku. Kose Stani, Kljasku. Qojnë dhe kose Stani, 4 sekunde. E pa njërë, si po e dozojnë në komendurit. Në do pa në sun. Pa në sun. Pa në sun. E ka marë Wilson. E ka marrë Wilson, sepse ka ndaluar aty në zonë, e ka pritur kundërshtar, ja momenti. Ja momenti, është faul sul. Është faul sul, dhe i takon tani Teutës. Ja, regjia jep, ka ndaluar, e ka pritur kundërshtar që të vinte ta plotëflaste. Dhe kjo është sul. Tani me 2 pikë është diferenca, mirë po mbetet vetëm 2 minuta. Tani me 2 pikë. Asku dhe për Shestan. Brown, pra, i dëmtuar nuk thejrë dhe në lojë që nga periuda 3. Vazhdo me mbrojtë zonale, Beroe. Shestan. Loku. E këthën një të Wilson, ta një duhet gjuaj e një me një. Pasit të Shestani, me dhe fal. Dhe fal, dhe fal, dhe gjuaj tje. Do të kretë dy gjuaj dhe tjera. Një po, ajo që vëmre, është që qëfë kur e ka këtyrë në mbrojtë zonale, shkëtë dhe një momentin, jam bajtja. Jam bajtja. Pikërisht e Gjorgjev. Ka që në momenti që ka këtyrë në zonale mbrojtjen. Teuta, edhe që ka patur vështirësi të shënoj, sepse ka 4 minuta ka shkuar vetëm një pikë, por nuk ka pasur as i top të kryse në golli. Shëmë tani dhe dytën dhe gjuhet e lirë, nuk po i shënon, ky është një problem tjetër i madh. Ja dhe, një dhe sak, një dhe dy, me 3 plus tani Teuta, nuk ishte pse ta qonë dhe këtu. Pak se 2 minuta. Frank Kemp. Në qënë për 3. Topi që, pak e pak, për dhe ljasht, po e merë Wilson. Dhe në fundë, që shkari thotë është i Barrows. Dhe ljasht, Wilson me gjithë top. Ja dhe një momenti, ja për Sevilla. Ja, ja, e ka shkeru dhjetë me dhjua këmët Wilson, ku ka patër topi. Ja, shikoni për kjusë momenti. E ka umbër e kërime dhe më pas, ka ta një ashtë në gjithë pak. I takon në jërë suni, Bero, si një dhe 35 sekunda. 3 pikë është diferenca. Nuk duhet sojnë 3 pikë së bursakës. Frank Kemp, për 3, a i gjuan. Nuk ashtë qenë. Edhe një, se stanë. Në gote Kljasku. Se stanë. Hapet, Lasku, për 2, sak, një të duhet, një të 5 sekunda, 5 pikë diferenca. Frenke, fal, ose Stani, fal, jep gjuajtje, jep gjuajtje. Serg, shkërra. Tonë, da një gjurë e rianë, në kështë për platje dhe Jennings, për ty në lojë. Pra ullim në 4 pikë, një diferenca, 78 në 74. Më pak se një minut lojë, ja dhe 2 dhe sak, 2 nga 2 shënon Frank Kemp, tërkot i qetë. Diferenca ullim dhe njërë në 3 pikë, 78 në 75. Duhet kujtoj faktin që balit ishë nuk kanë më pushin. Tani duhet vetë vjetarve të marrin vendimit e tyre. Dhe të zgjasin sa më tepër, shohim, 50 sekonda nga fundin deshjes. Po hapet jashtë nga Shestani, të mene ka Ljasku. Ljasku, në diqet nga Frank Kemp. 7 sekonda sumi të utës. Ljasku në banë gjatë, pao.
E ke shtyrë të gjyhtarë, se të prejnë kemë për protestonë. Ja dhe një, ja momentit. Krau, pra, krau, gjyhtari që ka futur prejnë kemë të kjasku, shtu, që i ka gërshetuar krau, të shvalë një prejnë kemë. Ndërkohë që me zgjuar si kjasku, dhe ka tërguar eksperiencën e ti, e ka futur krau në prejnë kemë, me strupi ti dhe krau, që ja ka marrë falë. Prank game me ka personalin e 4. Jasku shënon të parë, shënon tani të dytën me 4 pikë diferenca, 40 sekonda nga fundi i ndeshjes. Vetë butën. Dhe ja ku jemi tani në plus 5 te uta 50 me 75. Dhe rekomë që ka marrë pushim të rëni. Padu një sun tjera. Ja kalon. O, vjedhja, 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 nga Lasku, për 2, plus 7 e uta, plus 7 e uta. Frenken, vete për tonë, në fund për 2, fal, 32 me 75, 29 sekonda, dhe super interceptim, 1 sekonda. Tërkoj që nga vija fundore dhe një, tonë e gatë të uta, ka presim për parë nga Berohe, e ka marrë Wilson, fal, një fal. Do të ketë gjuhet e gjire tani Wilson. Ja, rastin një njerë, pride kjo, Zhelev së triblonde. Tani gjuhet e të lira, të parën, Wilson, e së marrë. Me gjestë të diferent, 83-77. Shikojmë të dytën, që e së marrë. Dhe shtatë të shtatë, 25 sekonda, Frenkem. Që duhet të rëshikë si Berosh, dhe do Frenkem e luaj një me një, nga shtë farë bëna i, një shtarë elegansë dhe përdonë, e ujnë në 5 pikë. Ndërkohë ka marrë Wilson, ka shumë i shpetë, e ndjekën gjithë skuadrë Berosh, pasin dhe Jusena Gol, gjithë po, shërnon, i vëvullën dosta. Frenkem, shtetani, 9 sekonda, gjumë për drejë, Frenkem, dhe shërnon. Ka topin shistaj, Paul, Frenkem, e ka personalin e 5, Frenkem. Ndërkohë gjyqtari kërkohë që të kreje në kronometër sekonda dhe 4.6.2. Ndrohet sepse ka mbushur 5 personalet. 5 sekonda kërkohë gjyqtari. 5 sekonda i gjyqtari. 5 sekonda. Ja jasëron dhe Minçevic, trajnerit Berohes. Pamërsi se shënohet në tabelinën e madhe. Në tabelinën e madhe, kërkoj gjyqtari kërkon balet i që të kthehet në stolin e ti, se të shkutën fush. Pra, pamërsi se në tabelinën e madhe është 3.5 sekonda, po 5 sekonda janë nga fundi, ndërkohë se Stani është në parë. 5 pikë diferente të një. 87-82. Ndërkohë më pas për Berohen ka vetëm 5 sekonda. Ja dhe e dyta Shestani që e hun. E ka tani Jennings. Dhe duket Dorzopik e ka fituar Teuta me vendin e parë në Ballkan Ligë me Bear dhe Berohes 87 me 85. Një përmish do të jem me njerë poshtë në parket në protagonistët.